Te adhurojmë, o Zot, në të shëjtrueshmin sakrament. Kemi ardhur këtu në këtë kishë, kushtuar zojës rozare në Dajqë, Shqipëri. Dëshirojmë që të adhurojmë që këto minuta, këtë orë, t'ja kushtojmë prani sate. Të falenderojmë, o Zot, që po mundemi t'i kushtojmë këto momente ty, shpirtit tënë të shenjtë. Dëshirojmë t'a përgatisim mendin dhe zemrën për t'i pranuar hiret e tua. Emri yt i dyt është prani, përveç se të quajmë Zot ti edhe i pranishëm. E shumë dëshiron të na dhash shpirtin tënd të shenjtë, për cilin dëgjojmë në shkrimin shenjtë që në fillim se endej përmi ujra. Shpirtit është i pranishëm që nga krijimi i botës. Ai nxit mendime të mira, udhëheq, drejton, ngushëllon, përtrin, na mban gjallë. Dhe në përmjet këti shpirti të shenjtë, ti u mishrove, u bëre njeri, aqë shumë e deshe botën, njerion, se cilin prej nesh. Sa që u bëre njeri prej nesh. U bëre njeri, u identifikove me njerion. Të falenderojmë që mund të takojmë duke i takuar njerëzit. Dëshirojmë të afilojmë këtë takim me ty, këtë lutje tonë, këtë adhurim. Ti dëshirove që ne të ndjejmë pranin të ndë, prandaj e ke themeluar edhe darkën e fundit, Eukaristin, meshën e shenjtë. Dëshirojmë që të adhurojmë, të falenderojmë për shumë dhurata që dëshirojmë dhe na jep vazhdimisht. Jezus i mirë, nuk do të në mjaftoje gjithë jeta jonë, sa do e gjatë mund të jeta jo, për të në bërë ta kuptojmë forcen, shtrirjen, thellësinë e dashurisë sate për ne. Të falenderojmë që ke bashkënda edhe gjendjen tonë, për të në bërë të ngjashëm me ty dhe për të në dhënë lavdinë. Ti me ndonë gjithmonë mirë për ne, ti ke gjithmonë dëshirat mira për ne, planet mira, për dërlim prej ne njerëzve, që shpesher dështojmë qoftën dëshira, qoftën plane. Na falë që sa herë fillojmë me ty, por nuk kemi të qëndrushëm, të vazhdojmë me ty, të ecim tutje. Bëj që gjatë këtyre minutave të ndjejmë pranin të ndë të shajt, shpirtin të ndë cili dëshiron të na vëzoj, dëshiron që të na frumësoj edhe për të tashmë, por edhe për të arshë. Shurojmë t'i paraqesim në këto qaste të gjithë ata që në e porositur lutjet e tyre dhe në
kanë lutur që t'i kujtojmë në lutje. Gjitha të dëgjues të Radio Marisë Kosovës, që në kanë dërguar mesaje, apo në kanë lutur me gojë që të lutemi për ta. Ti, o Zot, i nje nevojat të tyre, materiale, fizike, por edhe shpirtërore. Dëshirojmë se cilin për tyre të paraqesim këtu, para teje, para shikoshme të sakrament. Në bekohat në këto qaste. O atë
dashuria jote është e madhe. Por kapaciteti ynë është i vogël që ta kuptojmë dhe ta pranojmë. Jemi krijesat e tua. Është tepër larg kuptimin tonë dhe aftësisë sonë për të dashur si çdo ti. Mundemi vetëm të dim se ekziston dhe është vetë arsyeja e jetës sonë. U atë bëj që të përjetojmë të pak të një shkëndi të kësaj fuqie të në të dashurisë, në mënyrë që të mund t'i përgjigjemi dashurisate dhe të mund të hymë në planin tënë të jetës. Njeri ju, të gjithë njerëzit kërkujnë dashurinë, por shpesh gabojnë rrugë. Në mundësohat që të gjejmë të përjetojmë dashurinë tënde të vërtet që të mund të realizohet plani ytë. Ajo që ti preamshimit e ke menduar për ne, të jemi të gjithë me ty. Po ta paraqesim këtë kërkesë o atë të fort me fuqinë e shpirtit shenjë, që në shpirtit dijes, i këshillës, i forcës. Ajo është në ngushëllimi ynë dhe gëzimi ynë. Falenderojmë për Jezusin, birin tënd, që na ke dërguar. Dërgoj shpirtin tënd, o atë që të në ndriçoj jetën, të përtrinj zemrën tonë, të gjallëroj dashurinë tonë për vëllezërit dhe motrat dhe për ty. Thank you.
Dërgoj e shpirtin të nduat, që të nëndriqoj jetën tonë, ta përtrinjë zemrën tonë, ta gjallëroj dashurin tonë. E ty ku është shpirti ytë me ne, asë gjësë do të mund të nga friksoj. Si që thotë që në pali, nëse hyj nga përkrah, kush do tjetë kundër neshë? Jezus, shpesher në njerëzve, na pengon që kemi vujtje, që kemi mos kuptime, paftësi. Por, shpirti ytë dëshiron të nalorohet, pa marë parasysh, në qëfar sprovash a vujtje shjemi, dashuria jote është falas dhe nuk varet prej rrethanave. Falenderojmë që ke dërguar shpirtin tënd në zemrat e apostujve të friksuar, të cilët vetëm pas ballafaçimit me shpirtin tënd të shenjt ishin gjenje të dalin prej izolimit, frikës, pri kërcënimeve, e dinin se ti e ajë që do t'i udhëheqë. Zoti është shpirti, aty ku është shpirti i Zotit, aty është edhe liria. Kjo ishte përvoja e shëmparit. Na ndihmo, Zot, të bëjmë pjesë marrës të kësaj lirie. Ne bëjmë të kuptojmë se vetëm ligji i shpirtit në bën me të vërtet të lirë dhe bijë të hyjit. Është shpirti i bijëve të adoptuar në përmjet cilit thrasim Abba, Oat. Është shpirti që vjen në ndihmë në dobësinë tonë, sepse as nuk e dim se çfarë është mirë të kërkojmë. Është shpirti ytë që ndërmjetëson me këmbgulje për ne, me gjëma të patregueshme dhe ndërmjetëson për ne sipas planeve të hyjit. O shpirt shenjt, shpirt i Zotit të adhurojmë, në ndryqo, në ndryto, në jep forcë, në ngushlo. Në mëso se qëfar duhet të bëjmë, në jep hiret që të pranojmë frymëzimin, nxitjet e tua, urdhërimet e tua. Për që të vedisohemi se sa herë që bashkëpunojmë me ty, jeta jonë do të kaloj në gëzim, në këthjellësi, në ngushëllim, edhe në vuajtje. Sepse hiri do të jetë në përpjestim me provën, duke në dhenë forcën që të bartim atë edhe të arrim në derën e parajsës. O
ku shpirti i shenjt, dashuri e atit dhe e birit. Na frymëzo gjithmonë atë që duhet të mendojmë, të themi, si duhet të themi. Atë që duhet të heshtim, që duhet të shkruajmë, si duhet të veprojmë, çfarë duhet të bëjmë për lavdin tënde, për të mirën e shpirtrave dhe e shëndrimin tonë. Gjithë jeta e Jezusit është një dialog i vazhdueshëm me Atin. Pikërisht dëshiron që vazhdimisht ta kultivojmë pikërisht këtë dialog dashurie. Qysh kur arritën në moshën e re, ke qëndruar në tempull mes mësuesve pa dijen e prindërve dhe ke folur për Atin, a nuk e dinit se më duhet të merrem me punët e Atit tim? Edhe në qast para se të vdesje, Jezus ke klithur, o At, në duart e tuaj po e dorëzoj shpirtin tim. Jezus në mësot të njohim Atin, dhe t'i lutemi ati ashtu si që
ti je lutur. Lutja jote, Jezus, ka qenë njohje dhe soditje vazhdushme e veprës krijuese dhe provanore të Atit në natyrë dhe në histori. Së shpesh në këtë rrëhequr vërejtjen që të shohim dorën e Atit edhe në krijim, a i bënd të dalë djeli dhe të bjerë shi, a i vesh lilat e fushës, a i ushqen zoq të qelit, a i kujdeset për ta ushqyër dhe për ta veshur njerëju, a i njeh edhe numrin e fijeve të flokëve ta. Jezus, duam të jemi biji të një Atit e tillë, Ti na ke mundësuar këtë me mundimet e tua me vdekjen dhe ringjalljen tënde. Andaj dëshirojmë të jemi të vëmendshëm ndaj fjalës sate. Jezus, nëpërmjet shpirtit tënd të shenjtë, na bëjmë të vëmendshëm ndaj fjalës sate. Na bëj bashkëpunëtor aktiv për ardhjen e mbretërisë sate. Të gatshëm të lejmë vullnetin tënë. Duam të jemi të tillë me hirin tënë dhe të fortë për i shembullit tënë. Dërgoje shpirtin tënë, o Zotë, eri për të rije ftyrën e tokës. Tani po i lusim litanit e shpirtit shenjt. O Zot, ki më shirë. O Zot, ki më shirë. O Krisht, ki më shirë. O Krisht, ki më shirë. O Zot, ki më shirë. O Zot, ki më shirë. O Krisht, ndjena ne. O Krisht, ndjena ne. O Krisht, dëgjona ne. O Krisht, dëgjona ne. A ti prej qelit hyj. Ki më shirë për ne. Birish për blye si botës hy. Ki më shirë për ne. Shpirti shejt hy. Ki më shirë për ne. Trinia shejt një i vetmi hy. Ki më shirë për ne. Shpirti shejt që rjedh prej Atit dhe Birit. Ki më shirë për ne.
Shpirti shejt mësuesi ynë hynor. Ki mëshirë për ne. Shpirti shejt sipas të cilit ngjizi Virgjëra Mari. Ki mëshirë për ne. Shpirti shejt ti që banon në ne. Ki mëshirë për ne. Shpirti urtisë dhe arsyes. Ki mëshirë për ne. Shpirti këshillës dhe i forcës. Ki mëshirë për ne. Shpirti dijes dhe përshpirtrisë. Ki mëshirë për ne. Shpirti hiri dhe i mëshirës. Ki mëshirë për ne. Shpirti fuqisë, shëndresës dhe përkohëmërisë. Ki mëshirë për ne. Shpirti fesë, shpresës, dashurisë dhe paqes. Ki mëshirë për ne. Shpirti përvojtërisë dhe pastërtisë. Ki mëshirë për ne. Shpirti mërësisë dhe knasisë shpirtërore. Ki mëshirë për ne. Shpirt i të gjitha hireve. Ki mëshirë për ne. Shpirt i shejt, ti që i di fshetësi të hyjit. Ki mëshirë për ne. Shpirt i shejt, ti që në ndimon në lutje. Ki mëshirë për ne. Shpirt i shejt, ti që në trajtën e pullumbit zbritën mbi Jezusin. Ki mëshirë për ne. Shpirt i shejt, mendimin e të cilit jemi rilindur. Ki mëshirë për ne. Shpirti shejt, ti që zemra të mbush me dashurin hynore. Ki mëshirë për ne. Shpirti shejt, me hirin e të cilit bëhemi fëmijë të hyjit. Ki mëshirë për ne. Shpirti shejt, ti që në trajtën e gjuhëve të zjarta zbritën bi apostuj. Ki mëshirë për ne. Je i mëshirëshëm. Na falë ne, o Zot. Je i mëshirëshëm. Dëgjona ne, o Zot. Nga çdo e keqe. Lirona ne, o Zot. Nga çdo mëkat. Lirona ne, o Zot. Nga tundimet dhe pritat e djallit. Lirona ne, o Zot. Nga mendje mallësia dhe dëshpërimi. Lirona ne, o Zot. Nga mohimi i të vërtetave të shpallura. Lirona ne, o Zot. Nga shtytjet mëkat ndjellse dhe jeta pa hyjen. Lirona ne, o Zot. Nga çdo njollë trupit dhe shpirtit. Lirona ne, o Zot. Nga shpirti epsheve. Lirona ne, o Zot. Përmes daljes sate nga ati dhe biri. Lirona ne, o Zot. Përmes veprimit të maniqëm të hirit tënd. Lirona ne, o Zot. Përmes të nxënit të pafajshëm të Virgjërës Mari. Lirona ne, o Zot. Përmes të nxënit të mesteshëm të Jezu Krishtit. Lirona ne, o Zot. Përmes të paraqiturit tënd mbi Jezusin te Jordani. Lirona ne, o Zot. Përmes ardhjes sate mbi apostujt. Lirona ne, o Zot. Në gjyqin e fundit të hyjit. Lirona ne, o Zot. Nga mëkatarët, po të lutemi na dëgjo. Po të lutemi na dëgjo. Që të mbesim përgjithmonë tempullin. Qofshin në qelën dhe
Spiritit Redu, vet ești era, bucă-n cielore, oade atyre, aleluia! Șelele de cașoșie, aleluia! Te lutemi, o Zot që në sakrament të bindshëm na e kelen kujtimin e mundimit tën, bëj po të lutemi, ashtu t'i nderoj fshehësit e trupit e të gjakut tën, që për herë të provojmë frytin e shpërblimit tën, qeton dhe mbretron për gjithmonë jetës. Amen. Përgatitemi me marrë bekimin. Ju bekoft, hyj gjithë pushtetshëm, Ati, e Biri, dhe Shpirti Shenjtë. Qoftë bekuar emri i shenjtë ti, qoftë bekuar Jezu Krishti, hy i vërtet dhe njeri i vërtet, qoftë bekuar emri i Jezu. Qoftë bekuar zemra të jetë e shenjtë e ti, qoftë bekuar gjaku të jetë i shenjtë e ti, qoftë bekuar Jezu Krishti në sakramentin të jetë e shenjtë altari, qoftë bekuar Jezu Krishti në sakramentin të jetë e shenjtë altari, qoftë bekuar shpirti i shenjtë ngushëllues, qoftë bekuar e madhreshmja nëna e tënd Zot Virgjra Mari, qoftë bekuar të zënët e shenjtë të panjollë të saj, qoftë bekuar të ngriturit e lumtur të saj në qiell, qoftë bekuar të ngriturit e lumtur të saj në qiell,